VIS Albania prej vitesh po investon në infrastrukturë dhe në zhvillimin e zonave turistike malore në Malësinë e Madhe, me financime të Ministria Jashtme Italiane e cila operon në përmjet Kooperacione Italiana, prej vitesh është e pranishme në mbështetje të banorve të zonave malore të mbi Shkodrës, të cilët nga mungesa infrastrukturës dhe perspektivës, kanë parë si rrugë të vetme braktisjen e vendit duke synuar gjithnjë më tepër drejt emigrimit në vende të perëndimit. VIS Albania Vullnetarët Ndërkombëtar për Zhvillim po implementon projekte të ndryshme në mënyrë që t'ua përmirësojnë kushtet e jetesës banorve në zona si Kelmendi, Shkrel, Gruemir. Këto projekte do të zgjasin 3 vjet dhe konsistojnë në disa kurse si kurs kuzhine, kurs i gjuhës angleze, guida turistike e tjerë. E fillova këtë kurs sepse më pëlqen shumë të gatuaj, është një pasion shumë i mirë dhe më duket është diçka shumë e bukur për gjithë. Jetoj këtu në Vrith. Pësoj se shërben për gjithë ata që bën kursin, shërben kjo gjë. Jo, nuk paguajmë sepse mundson shoqata VIS. Unë kam i lokal në Bogë, kam që specializohem i fije si të mund të shërbej i fije ma mirë, turist. Po, po, më kanë arë turista. Kjo që ju shërben të shërbej? I specializimi gjanë, në shërben shumë, shumë në shërben. A paguni? Ka shumë gjana, si kena mësua të reja këto, për shemë, me godit pijatate e gjanate. Për besun aty në Bogë, në rrugë kam kryesore i copë lokal të Bogë, një sa kem pas mundësi, por në shërben, në shërben. Në mendoni shumë. Se du të zgjeroni më te i për apo që? Va, ashtu menojmë, kjo se në lepet mundësia, gjësëse. Si. E kena shumë të nevojshme për guzhiniere. Ka pas flukës turistash? Ka shumë. Pritni edhe këtë vit? Prisim edhe këtë vit edhe ma shumë, sepse ta shkodeli lë asfalti edhe rruga shumë e mirë. Sa keni pagu për këtë kurs? Për këtë kurs asi se nuk kena pagu, ne ka ban shëqata falë, transportin, falë guzhinën, falenderojmë shumë shëqatën që ne ka një mua për këtë gja. Une kam venu se kam një shpi pushimit, një guest house, edhe vinë turista, dhe në Bogë, në qender Bogës, të kërë një Bogës, dhe kam qesë të më shojë prap guzhinën të bajnë shërbimin të cilësin më atë mirë se që kam. Në dytëri mishë në nga bo të zonë të zonës të në si thënë, zonë të tjeshta, por jo këtë specialitet si që e marim këto. Sa paguni për të kurs? Asi lek, ne kanë dhuru falë, ne kanë bo visi, falem nërës nga visi, ne kanë bo falë, si për të rritë, si për të rejatë. Po, dhe të vinë, duke parë, si thonë, se nërshojmë me nune dhe gjanat të tjera, si thonë, shërbimin e cilësin e veshpresoj që të vinë. Në kurs marrin pjesë rreth 25 kursant të cilët në fund do të pajisen me certifikatën përkatëse, e cila njihet nga Ministria Punës dhe Çështjeve Sociale si dhe në të gjitha vendet e Bashkimit Evropian.